avantazhi i Valbonës është mbi 400 ca vota. Kështu që pas klosit shkova të shikoja se si po ecte procesi i numrimit në Bulqis. Në Bulqis padyshim kutitë e para që janë kutitë e Martaneshit, festime mjeshtri fiton ndjeshëm. Në ndërkohë vazhdon dhe numrohet qyteti, ku ka edhe aty një diferencë të thellë midis dy palëve. Dhe tani tash që ta mbyllja Vasimati nuk ka nevojë që të kishte ndonjë suport apo që ta shikoja, Vasimati filloi numrimin para së gjithash, duke fituar një nga qendrat që në 2021-shin ka qenë qendër humse, qendrën, domethënë qendrat e basit, dhe aty ka një fitore të thellë me 223 vota nëse nuk gabohem. Kështu që këtu në Peshkopi për të parë se si shkon numrimi dhe për të korur një fitore të madhe. Këtu në Peshkopi e keni fjallën? Në të katër bashkit. A, në katër bashkit, pa tjetër. Unë besoj që për momentin nuk është avantazhi thellë, sepse janë vetëm kutit e para që janë hapur, por është një trend tregues që padyshim që të katërta bashkitë do të jenë bashkitë të udhëhequra nga kryebashkiakët socialist. Kjo është çfarë Dibra meriton dhe ne i kemi nisur punë të mira këtu dhe do vazhdojmë me gjitha projektet që kemi dhe unë besoj që pa dal drita ne do kemi jo trendin, por një rezultat në të katërta bashkitë që ndoshta do ketë atë që u that, një avantazh të thellë. Shumë faleminderit gjithëve.